Në rubrikën tuaj të preferuar, këtë javë të ftuar kemi Getinjon. Se kë ka zgjedhur ai mes Getit dhe Unikatilit, Encës apo Adelinës dhe shumë personazheve tjera që i vihen përballë, kuptojeni tani. Baby G i ka senet e veta që është e mirë për qatë punë. Kida e ka senin e vet që është për qatë punë. Nuk muj mi nda. Dyjat janë shumë të mira për punën e vet. Ledri. Po tash, as qëta dy nuk muj mi nda se për shkrim është unikatili. Për poe, poem, për shkrim. Për stil, edhe business është Geti. Pjona Qerretin. Gjyljeta. Getinjo. Eni Koçi edhe Adelina Tahiri. Po menoj nëse ish bo tri leqe me qëto dyja ish bo nice. Dhurata Dorën. Isha përshtatë se di është më pëlqen edhe që shkrun edhe është nice shumë. E kisha pa vetën që kish dalë diçka e mirë. Dyja të më pëlqejnë, po se di, edhe këto dallojnë për njëna tjetrës. Elvana është dyqysh pak ma ma, që me thonë, ma class janë ose. Dafina është pak ma dope kështu. Mm, dyjat janë të mira, po hajtë që pe zgjedhi Elvana. Okej, Luana. Asnjënën, s'kisha mujt, përgjigje është se e njoh vetën.